Bashkia adhuroi 100 bicikleta për 100 nxënësit ekselent të shkollave në kryeqytet. Duke cilësuar ata si krenaria e Tiranës, Velia ju kërkoi të rinjve që të bëjnë shembull për mbrojtjen e ambientit. Duat kuptoni që jemi pjesë e një ekosistemi. Ne orëzohemi të gjithë bashkë, ngrihemi të gjithë bashkë. Ne nuk mund të avancojmë sa edhe të rinë disa të tjerë mbrapa. Na konsideroni një platformë open source, të hapur, ku të gjithë bagazhin e njohjeve dhe të lidhjeve tona mund t'u avëm në një dispozicion të jashtëzakonshëm. Nëse doni të më thoni faleminderit për dhuratën time sot, të ma bëni këtë duke më bërë tag në një nga punët e mira që ju do bëni deri në datën 31 dhjetor dhe që do ma bëni zemrën mal. Ministria e Turizmit dhe Mjedisit Mirela Kumbaro kërkoi vijimin e nismave që mbrojnë ambientin. Dua të falenderoj Erionin, jemi komshi, dritaret për ballë. Jo thjesht sepse gjithmonë i kam mbështetur dhe promovuar nxënësit e ekselencës dhe në fakt jo vetëm nxënësit e ekselencës. U jeni vetëm një pjesë e vogël e një grupi shumë të madh të rinj që keni një energji bio dhe të rinovushme. Dhe këtu vim tek mjedisi, ku nuk mund të mos i bashkohesha kësaj nisme për t'ju nxitur, për t'ju motivuar, për t'ju mbështetur, por sidomos për t'ju falenderuar me këta dhurotakët. Mbështetja për studentët ekselent nga Bashkia e Tiranës do të vijojë edhe në kuadër të kryeqytetit evropian të rinisë, që çel si parë në aktiviteteve në datën 1 janar të 2022. Dhe haters do keni gjithë jetën.